Pois não tem retorno universal na Game Cost TV, onde vai ser? Onde é o FIFA até de 90? Tem FIFA até de 90, tá? Acho que se o FIFA sabe, se tem isso aqui, mas roupa. Ah, estou pensando, hã? A Nidan. Jo, se que não chegar a morrer. Tinhas botão de choque. Se eu não estou a chegar tudo, meu barulho. FIFA até de 90. Menos aqui na parede, que é de momento, hã? Hai. Dizia. Porque é que achas no cenário que... Asim të e ndisë zonin e lojës po skatër. Së përmë vim kur zonë. He, kamera fëtë play, Ronaldo. Ronaldo shko në solë. Boj, kallën ty vetë atë. Pas dirë të Bejli. Pa ka johoj me të bejnë. Modrić, Modrić. Kë ka i gole. Pritash, pritash të. Pritë. Je. Pritë. Uuuu, për djeli e fretë atë. Prete të ashtë tjetërën. Prete. Kuku. Pedro. Jo kontra sun. Morata. Ska mjët ka hirët, shok, prete ta. Ske na lujt preq, që sa ske na lujt, asë 7 mëllet, asë kur zhjo. Bola, asë. Që shko... E, më do të më koncentru, tash me të mytë pak. Kom du të me artot me emin, me Eriksinin. Qërë të Ronaldo, qërë e qëfar pasimi? Konkin? Qka, bre, qka? E, po qësh, more, nuk e lëshon, edhe e lidha, edhe nuk e lëshon. Mytë të more, edhe pja e lidhi, edhe s'pe lëshon, qëfar? E, a më sukon si kur shi shu? Po, valla, në që është më do këtë. Qka, Ronaldo? A, fall! Fall, me tërzu. Fall! Ta është është ti? Më fall, më referë, më fall. Ska, më fall. Misë një më do? Patsuni. Kada? A be Ronaldo, që kërë që Ronaldo? Ja, Ronaldo në kërë. Që e kërë, kruë se kërë me qëte, përshën që e dite. Po nërmaj, qërë e tash? Ronaldo është të vendi, jo? A u tute pak, a? Hej, kamera fëtë play. I ki të pasime të këshia dhe ti? Të këshia të? Po nuk të zgatin shumë. A? Ma mërë manel të në e gjujta bre! Bre! Hate një këshërën e qëtë akcionë e. Këshërën e qëtë akcionë. Ah! Ah! A të shpikojtë këmë të jepë një euro gol këmë të jepë qëtash? Andra mirë. O... Ah! David Luiz. Po mama re! Uuuu, që përdi! Kur po mledhen aty një vend, s'ka shansa me e buon. Se pre vloa s'pja lidh topin, bre? Pse s'pon gom kjo shpejt, bre? Jo. Halon, duhet. Qka duhet? Me t'a thuj në e lytar.
I, qaj veta. Aj! Qaj veta. Na shkoj pjesa e por. 0-0. Ja po. Ja po, po ja. Moja pozicija ti jo! Ale pak si tu, ni dor te nelte. Čiš, kuku. Čiš, moje. Ne, bre, ni to... Undir sa, moje, jeba gol. Hade, bro. E ku aty, more, smoto, more. Čen, more. Kuku, čiš, e keb gol, pali, jedi, ome, da va jasht. O, pa ta je, pa da i gol se ljubo. Oooo. Kare, kare, zema. O, Ronaldo. Da žen drogi ne. Foul, bre. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! Kuo disponimi? Kuo disponimi? E kina ndru Benzeman. Kina shti Ascension. Ja, qfar? Ronaldo ne! Ne, more të Ronaldo, more ljop. Qyqy? A, ja su të ruki. Bravo, bravo. Ko busješja? Ko disponimi? Hamza je džol. Hamza je džol! Ko disponimi? Ko, čokrite, ne, temo smo drzosek i oljo još već. Ko disponimi? Ko čerzi? Ko? Opa! Fol! Fol! Fol, ku i ki zoni, dej pak pare! Šoj bre, šoj! Fol! Fol, mos mu shukat si kur star nashtu! Luj! Qe, qe lidhe? Foul! Kjo është, kjo do me thonë qysh me ahub dikujna busqeshin. Që kjo është me ta hub busqeshin edhe në start me agredit FIFA-n 18. I kom plan në rande edhe një dy shok mi ju jep kështu vesh në dorën në këtë FIFA. Shumë shpejt. Unë kur nuk e kom dit me lujtë që të FIFA, po jom shumë i përshtakshëm për ata që din me lujtë. Qa gola, Hazardi? Edo saj. Ja pro busjeshja edhe muhabeti ka hup. Ka njerë po menoj. A din mërë këtë djali me foli? Ha? A din këtë gjalli që më të lujtë me ta me folë? A, ka din, asë ka din. A ka mundësi vesh një zonë me ta ndi, a ka? A ka mundësi vesh një zonë me ta ndi? A ka? A ka mundësi zonë me ta ndi? Ha? Qka o botash? Kjo është pjesë e lojës. Nështë tjetër në lojë mund. Shihemi të rrashme. Shihemi të rrashme.